Sot është shtunë, java 31 gjatë vitit liturgjik C. Momenti I shenjt, lutja e përditshme. Sa më shumë I përgjërohemi Zotit, aq më shumë e ndjejmë praninë e Tij. Prej dite në ditë, gjithnjë më shumë, na tërheq ka zemra jote e butë. O Zot, ma ke dhënë dhuratën e madhe të lirisë. Ma jep hirin që të mund të jemi lirë nga çdo formë urrëtie dhe padurimi. Ma përkujto o Zot se në sytë tu, të gjithë jemi të barabartë. E di që Zoti më do pa kushte. Për këtë arsye me sinqeritet e vështroj ditën e kaluar, ngjarjet dhe përjetimet. A ekziston diçka që duhet të jemi mirënjohëse? Atëherë do të shpreh ndjenja falënderimi. Ndoshta ekziston diçka që ndiem fajtor? Atëherë do të kërkoj falje. Hyjit na dëfton vetën e vetë me anë të shkrimeve të shenjta. Lexoje, dëgjoje tekstin e Ungjillit të sotëm. Me mend e zemër, lejoj vëmendjes sa të pushoj në disa pjesë të tij. Ungjilli I shenjtë sipas Lukës, kapitulli 16, rreth 7-9 deri 15. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vet, ndërsa unë po ju them, fitoni për vete miq, mend të pasurisë rreme të kësaj bote, që kur kjo t'ju mungojnë, t'ju pranojmë në banesat e mëshuara. Kush është besnik, në gjërat e vogla është besnik edhe në gjërat e mëdha. E kush nuk është besnik në gjërat e vogla, ai nuk është besnik as në gjërat e mëdha. Po qëse nuk u dëftuat besnik në pasurinë e rreme, kush do t'ju besoj pasurinë e vërtet? Po qëse nuk u dëftuat të besueshëm në gjën e huaj, kush do t'ju jap tuajën? As një shërbëtor nuk mund t'u shërbej një kosisht dy zotrinjve. Sepse ose do t'a urrej njërin, e tjetrin do t'a doj. Ose pas njëri do të shkoj e tjetrin do të përbuz. Nuk mund t'i shërbeni hyjit dhe pasuris. Të gjitha këto po I dëgjonin farisejnët, që si ngingje me para dhe përqeshnin. Jezusi u tha, ju dini të paraqiteni para njerëzve të drejt, por se hyji I një zemra tuaja. Vese, çka është e madhërueshme para njerëzve, është ndyrësi para hyjit. Aforizmi që mban bashkë këtë sërë deklarimesh thotë, ju nuk mund t'i shërbeni hyjit dhe pasurisë. Nëse përpiqemi ta bëjmë këtë, do të jemi të shqyer, të coptuar. Duhet të zgjedhim njërën ose tjetrën.
Edhe një herë jemi të ballafaquar me çështjen e prioriteteve. A është shërbimi ndaj hyjit kuptimi përfundimtar i jetës sonë, qëllimi i saj përfundimtar? Në të vërtetë, a është vetë hyji dashuria supreme e jetës sonë? Kur ta dëgjoj përsëri pjesën e Ungjillit, do ta kem parasysh se pasurinë mund ta kuptojmë fjalë për fjalë. Por ajo mund të ketë edhe një kuptim metaforik. Ajo mund të nënkuptojë çdo gjë që na largon nga shërbimi i hyjit. Mund të jetë çdo gjë që mund të bëhet një zëvendësim për hyjen. Çdo gjë që mund të na ngashënjej si një dashnor apo dashnore rreme dhe mashtruese. Ungjilli I Shenjt sipas Lukës, kapitulli 16, rreth 7-9 deri 15. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vet, ndërsa unë po ju them, fitoni për vete miq, mban të pasurisë rreme të kësaj bote, që kur kjo t'ju mungojnë, t'ju pranojmë në banesat e mëshuara. Kush është besnik, në gjërat e vogla është besnik edhe në gjërat e mëdha. E kush nuk është besnik në gjërat e vogla, ai nuk është besnik as në gjërat e mëdha. Po qëse nuk u dëftuat besnik në pasurinë e rreme, kush do t'ju besoj pasurinë e vërtet? Po qëse nuk u dëftuat të besueshëm në gjën e huaj, kush do t'ju jap tuajën? As një shërbtor nuk mund t'u shërbej një kosisht dy zotrinjve. Sepse ose do t'a urrej njërin, e tjetrin do t'a doj. Ose pas njëri do të shkoj e tjetrin do të përbuz. Nuk mund t'i shërbeni hyjit dhe pasuris. Të gjitha këto po i dëgjonin farisejnët, që si ngingje me para dhe përqeshnin. Jezusi u tha, ju dini të paraqiteni para njerëzve të drejt, por se hyji një zemra tuaja. Vese çka është e madhërueshme para njerëzve, është ndyrësi para hyjit. Ky fragment i Ungjillit është një ndërthurje aspekteve të ndryshme të jetës. Pastyrë është një theks në cilësinë e jetës që jetojmë. Është e rëndësishme që nganjëherë të gjejmë kohë për të menduar për ekuilibrin që kërkohet midis rritjes sonë shpirtërore dhe rrethanave të jetës. Ne lehtë mund të dështojmë në vlerat e vërteta të jetës, nëse lejojmë veten të kapemi në rrjetat e mentalitetit të kësaj bote. Një formë dobishme lutjes është të mendosh për përparimin tënd në jetë. Ku jam unë? Ka po shkoj? Do të flas për këtë me Jezusin në lutjen e sotme. Po të falenderoj o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara vetëm me ty. Kush është besnik në gjërat të vogla, do të jetë besnik edhe në gjërat të mëdha. O Zot, po më fton të synoj heqjen e plot të pandershmërisë, gjysmë të vërtetave dhe knajsive të pista. Tereza Lizjes, e Jezusit fëmi, rrugën e saj të vogle kishte bazuar në këtë. Besnikria është lule dashurie, për të cilën asgjë s'është e vogël. Kur e përgatis një dhuratë për atë që dua, çdo detaj është i rëndësishëm dhe e bëj këtë me gëzim.
Aty unë që e në qiel, u shenë trof të emryt, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiel ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na e pësot, na e falë faje tona si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndimë, por në lëron nga i keqë i amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në filim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.